Po ku jemë në si, ku jemë në burë, e, po, mi më dhe, ka që partia kje di sa asë për pi Godverës vjenë, po ti e dhe qytetarë, më dhe. Ore, pi një ujë Godverë, që apo ke altë dhe shpallin armik, ti i shpalluri, ti nuk e shpallur akoma, po ti në listje për armik, ku jemë, më dhe, në shkatrolla, më burë, a? Shive qikë të shive. Ona sip, në më folti. Jo, kjo është pak shumë, vetë, është nuk ka kurajë, si fillim, po më do vjen kjo. Kurajë ka ai, po kurajë ka ai, po ka atë burrnin që do që ta vrasin, ta vrasin në Mexhelis, pastaj të rinjë. Po shumë e ka vrarë Lona, më ka thonë të dhe Lona gurin para këtij, e kupton? Po ona si. Vi me 2 metra burr. Ai god vjen ditë, ai raki skrapaj, na ftoi ditë burr, apo burr. Hajde. Të përshëndesim vëlla. Ti je mirë.